Mund t'i keq në Shqipëri, blokohet lundrimi anijeve, ishmi del nga shtrati dhe izolon banesat, fshatrat që kanë mbetur pa drita. Ndërkohë lumi ishëm ka dal nga shtrati dhe për shkak të prurjeve të shumta duke sjell përmbytje në fshatin Murqan. Disa banesa janë izoluar pasi janë të rrethuara nga uji, ndërsa rrugët janë të përmbytura. Moti i keq ka sjell pasoja në të gjithë vendin ton. Mësohet se erërat e forta kanë sjell anulimin e lundrimit të anijeve në Vlorë dhe në Durrës. Gjithashtu është pezulluar nisja e tragedit nga Durrësi drejt Barit. Ndërkohë lumi ishëm ka dal nga shtrati për shkak të prurjeve të shumta, duke sjell përmbytje në fshatin Murqan. Gjithashtu mësohet se një pjesë e llogaras ka mbetur pa energji elektrike. Pa energji elektrike kanë mbetur edhe disa fshatra në Gjirokastër dhe Tepelen, por të paktën rrugët në këtë zonë nuk janë të bllokuara.